Mos e moho. Mateo, ka për llafe pa lidhje. Po jo, pra s'ka për me llafe pa lidhje. Ka për llafe pa lidhje. A më the ti apo thash unë aty? Mujtë më pyetën, në çfarë mënyre po të vënë sikletë dhe ta kisha thonë. Po si që ke vënë sikletë se ke qenë të bagrimin, po s'kam nevojë me pyet fare. Edhe pastaj vjen më thu vesh një gjë për mi, mos me vesh një gjë për mi. Ti nuk je i dashuri më Po, e di që s'jam. Okej, në rregull. Pra mban vendin tënd, mbaj vendin tënd, edhe mos tu përzim veshjen tëm këtu mbrana. Po ta njëri ty mos dis filat ashtu? Jo, po ka mundsi, vesh një gjop, nëse do më bëu një më mirë, vesh një gjop. Po. Tash. Am pyet çka ke? Tash. Am pyet çka ke? Përderisa unë dhe ti nuk kena gjë, nuk kena lidhje, ti nuk mund me mu përzin këtë gjë, kupton? E kuptoj, në qoftë se thu, ta kisha këshillu me vesh, okej, po jo ti mu bë nervoz pse nuk e vesh një gjë. A të bërtit aty unë? Ja. Jo më mbërtit, po ma the 2 herë. Ma the 2 herë, am pyete. Mateo. A më pyete. 1 sekond. Gjë tjetër a kur të vi unë ty o briken 1, 2, 3, 4, 5, gjë tjetër a vjen ti më pyet, e të kthej përgjigje. Mateo. Që kam thonë gjën më normale të mundshme, do me dalë sfilat si dush me gocë modeleje, se kam problem fare. Gjë tjetër është si del aty, gjë tjetër është si del me bot gjirëna për shtëpi. Unë s'shoh vet ashtu. Unë jam, do me thonë, unë jam vet ashtu, unë kur shoh ashtu kthej kurrizi. Vajzë që gjatë ditës gjithmonë veshna, me tuta veshna gjithmonë e mbyllur. Ke një sfidë pe vllau të madh. Mos e ndrysho. Mos hajde më thonë, jo vesh gjupin, jo mos e vesh gjupin, a kupton? Po pra, po je